një fakt, është një realitet që ne si popull jemi në Ballkan, si shqiptar jemi në ndërmjet lindjes dhe perëndimit dhe do duaj që të jemi jashtëzakonisht kujdesshëm në të dyja krahët. Vetë faktin diplomacia është në vetvete e ftoft, është e qetë, është largpamëse. Dhe mendoj se nuk duhet me marë vendimet diplomatike me nxitim ose me simpati të vendeve përkatëse. A unë gëtë Zoti Kurti me këtë deklarim që e fatisët? E kam fjallën në përgjithsi që Zoti Kurti ose qeveria në ardhje, sepse pa diskutim pesha kryesore, barra kryesore, nuk jemi ne vendi madhi cili marrim vendime strategjike për nivele botërore ose të regulojmë çështjet e Palestinës me Izraelin e gjonat e tila, ose faktori e Izraelit si faktor në nivelin botëror, por neve duhet të shohim interesat tona ku janë. Cili është interesi interesat tona janë ato të cilat. Po edhe kjo temë nuk bëhet kështu me pyetje përgjigje të shpejta, sepse është temë e ndjeshme. Atëherë unë nuk kam faj për këtë. Duhet ta shtjelloj mirë. Aspekti i raporteve tona me njohjen e Izraelit është pa diskutim është një e mirëseardhur për çështjen e Kosovës, por nuk duhet të jetë Kosova mish për top që do të zgjidh ose do të luaj interesin e Izraelit qoftë për Palestinën ose kundër Palestinës ose gjëra të ngjashme. Neve duhet të shohim ku janë interesat e Kosovës në përgjithësi. Kemi dy komponente, tash i kemi një realitet krejtësisht të ndryshe. Kosova është njohur nga Izraeli për vetë faktin që është vend me shumicë muslimane, këtë duhet ta kemi parasysh. Është njohur në një pikë, në një kohë jashtëzakonisht të ndjeshme dhe të rëndësishme për Izraelin, pa diskutim që edhe për Kosovën, pra kanë qenë dy interesa në një kohë të përbashkët, por asesi Kosova të mos jetë vend që i prish raportet me vendet e tjera. Andaj qeveria Kurti ka nevoj që me gjakftosi panzitim të ka pun të madhe të diskutoj edhe me Amerikën, me Shëban, me Washingtonin, por ka nevoj edhe me Ankaran, edhe me vendet e tjera për pas Ankaras të cilet janë në kundërshtim, po këtu kemi pas të edhe një hap tjetër që kemi edhe bashkimin e Europian, e cilët e politike e cila neve pa diskutim e kemi rrugtimin drejtësaj, dhe nuk janë të interesuara që të hapin ambasadën në Jerusalem. Kështu që mendoj se ka nevoj dhe me gjakftosi ka nevoj të bisedohet cilat janë interesat e Kosovës. As duhet shofim cilat janë interesat e Izraelit, as duhet shofim cilat janë interesat geopolitike madhore, por të punohet dhe të diskutohet cilat janë interesat Kosovës. Mendoj se nuk është e shëndetshme që Kosova të prish raporte diplomatike me vendet e tjera, por ka nevoj të qaj halin e vetë dhe të mos përdoret nga fuqit e mëdha për interesat të tyre në mënyrë që të prishe ose të destabilizoj politiken e brisht tashmë të Kosovës, ku neve akoma pa e përfundu statusin ton të jemi prej atyre të cilet i zgjidhim problemet ose statuset të tjera, vendeve të tjera, sepse nuk kemi komoditet të tjil politik.